E keni kapluen shumë vrasht, një ka një ma mirë, mëse një dytë ka një herë, masha Allahen, është gjëna. Për do njerës dhe gjëna, dhe. Po pasha Allahen, ku ku po palinë, po vullin, do. Shumë, ato kur ta kthejnë, prete, se kanë me ta kthejnë palinë. Po, më përmëlej që jem t'ju bo... Ama dhe bo s'ti e shumë i poshtër. Pse? Po një falim dhejrë, du t'ashme jafton për 28 në torë. Që t'kam për cilë. A t'kam për cilë dhe ty, po? A jo, kjo kësej, pa, unë e tha ju këmë thonë falim dhejrë. Unë e këmë thonë, unë e këmë thonë falim dhejrë. Këj qiti me një herë kështu, ba. Unë e thashtë, shkove ja ula nga thashtë, a sarë këni kënua, e këmë falim dhejrë, thashtë shumë të kanë. Po, të njërë. Njerë është atë që si gjithë të kanë zëndur. O, për përdojnë që të lafin e kot, jënë kamerat. Ama sinqeresht, unë e din që farë gjendje këmë po mirdonin kërë nga shku kërë shtri. Po, e di mërë, e do një këpërmen që konë... Edhe, të në konë nga përmenim vënerin, gjelozine që tu, po njëri që ka vënerë, gjelozin, nuk ishti ata dy herë në listë këndimit, edhe vetë më do këtë te për cesh, edhe kësha me prezentu dhash mëstina, edhe e lakë të pyrë... E që të prove pak, që the vete, dhe di që the kështu për me njëru kështu kretë, që the unë jam pes. Por ganin? Po. Për njipin e ganin, pes du të me konë, ma trapas du të me konë. Po, nuk je qaq pes, sa me thonë vete që ashtu. Ja, po, për ganin du të mu bu. Se tipin e ganin, del që aty, ngullet, kur të ngullet, kesh. Po, po kesh me njerë ato e kështu. Po, po dhe se si të ngullet, me dhe ta këtene. Po, me të zbu... Që kjo puna muzikës, ma shta nuk do të dhe më përmen heq. Po dhe? Po, jo, një falënderime. Prej momentit kur jam hi, sa më kanë akuzu për gjelozi. Gjelozi, ne, qashtu la. Gjelozi, kungja, gjelozi, kungja. Edhe kur ka edhe për kanë diqysh. Edhe kur ka orë sinti, për dos me në linë, se kom pas të njëjtën. Pa më varsisht që e kom miniru, pasha zotin, e kom një qëtu të e thonë, edhe kom hec, as fi nuk e kom thonë. Kom hec, kështë e speni, sa është marre, më kapë që atë e, Su m'ka thonë mu, po i ka thonë Adrit ose Shqipës një anë, hajte ta është i shtolla pe kalzojnë këta dy vetën, ma si kërka hesë, si janë i shtolla. Ata e ka, së ta e ka. Unë nuk ju marrë këtu me kalzu vetën me sinë. Këtë natën me ju e ka, nuk ju marrë. Se për përmoj në vlo. Se di pse e ka. Unë nuk ju marrë me kalzu vetën shtu me sinë. Për sinë të ne ku më kalzu vetën jashtë. Unë në sezoni kom për 1.39. Po, dhe. Unë gjdo javë 3 derin 4. Me mdullë. Mërën ajo s'me kënu dy herë, unë e nalën, thëmë shpak se dikoni akum hush. Ose si jasmen herë një kovert, ose hi ingjizoj diska ose bëjt, nuk ndodhë. Unë kjo më ka ndodhë në maj, që i bjem puna keve, edhe prej gjysës tjanarit, dhe në gjysë shkutit që i është të zona, unë ndodhë, nashta me posë një, nashta dy. Së ndodhë, unë e muzikën e ku më ka dzu jashtë. Nuk e marrë shtu me të kalëzut ty për muzikë, mas pak ju më kini mu të folë për muzikë. Po, mas pak. Po mu jo, ne këtë njëve në këtë përfasë, unë atë pjesën e mu për vete... Qa u merë mu i nati, se këti pas një prove këmë danë. Hajde, aje pa drejtë, na bojna muzikë, po që se se jena të bo... Po, po, nuk ka drejtë se jena të bo në televizion. Po, do të ku du shkën e për televizion e nuk i shonë sa me dojnë transmitim pa bo prova, së Nështë e kam pritë, jo me bindur. Me analizu, nështë e kam analizu, ka thonë mendës për prejtë me nga një. Po, sinopsisi, është pashalloj emisionit, dy heri kënë ashtin emision, edhe vetë kërë e këmë posi s'ka më ku, këmë thonë, okej, që e më fund, janë njësim na, edhe ta një qaldisim kush dënë. Mos këmë pasi s'pryjët emisioni. Tri, herë prova me nga adidas. Edhe që aty, e ka kopë mikrofonin, edhe më ka hinë performansë, më fund. Edhe ime këtë me mu. Edhe thash, fest është, mos të bëj budala kia, dhe mos bëj gjeste, se fest është, edhe këna këtë. Po jënë sene adoleshentash, se s'ka të këngëtorë që dujnë me mridi qka nuk kokë si tipi gjelozia, se s'kam qa me gjelozu, vlo. Adin ku është t'i nëllëte? Që linda i pa dy kongë. Dy kongë jo shova linës, playback. Plus jam në shumë playback. E, sërstëfer që këta, që edhe unë më shku më veshë. Edhe, buci, erdhë, unë dojti. Tha, e, fajmë dhe shumë, se nashtë atë ku më bote lashe, e di. Njëjtë në më bani kjo. Qajo është? Më vesha? Se asë ti, asë nuk i në ardhë me kontribu për njënit tjetëri me qitë mirë. Normal. Realisht, nuk ta e këmë qitë mirë. Po dhe? Pak me pas doshtë, unë diga bimë, ta dolin kesh. Kesh. Unë e këmë dorë. Pa shalë. Po të kjetë e këmë dorë. A disa letë e këmë, plejtë, dolin, kur në mos këmë. Të shkarë na e këshë bo. E këshë bo. A i dha unë një bis, nashtë e këshë bo. A më këpëta? E dhe, a dinë një laf tjetër sa ma ka thonë? Ja, pes, si ja për meni, kur. Kalëzë e tha vetën, Bob. E ki dha me ndjo, ha ka kamera, kalëzë e vetën. Adria. Me ta të e këshyur. Adria. Po. Shpilos kalëzë e vetën. Po shpil. Që 12 vjetë bre, ako kuptan, bes kum don. Muzik këngëtar me për cilë. Prej ma të vullit, te ma të madhëm. Po seni be që e urej me full për vetë be. Po seni që e kum bavone, nuk... A bom bre me marve... Zdhe me bo shumë i sa se njerëzve. Kum hek dorë, do ma hon, për tri vjetë unë kum hek dorë prej... Mos me marë asë një cent tjetë, sa është rëzik me hek dorë prej dasma. Bam, edhe kum hek dorë, nuk jem shumë me asë një këntorë, jo marë veç me qëta.
se kum dosh me pas një artist temi që me punuves me këta. Se me shku me të majt, ti edhe shumë mirë, që shku me të majt, e ta shuaj një 300, një 400, e thuaj në regull, jena. Edhe po do të zmunësh mi thonë, sa? Po, su s'ki qaj thu, a e mërë të remjero, s'ki qaj thu, ti shkën nga me kum provu si cen, kum bo muzik me vjetë, që shtë mas. Edhe i kum marë 400 euro, big vejle, si kum marë 400 euro, kum thonë mirë ashtë. Edhe kum marë me atë pik, ku kum hek dorë pe i dasma. Tap, 2 vjetë, unë s'kum marë asë një cen dasma, se si më shku me kërkën. Edhe kum punu me ljallim, bam, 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 bam. Edhe tash, kush dalën për i dasmës, kur dalën për i nesën, e di që është dalë tash. Po dënë, në mundur është për të kuptaj, për kuptë shumë mirë. Që nuk më nëshme më thonë që u kalëzë e vetën, se ku më kalëzë u jashtë. Me punë e kalëzë e vetën. Këtë jo marë me bënë e trambolin, po jo me kalëzë u vetën për punë e që. Për hirë të shësërisë, për hirë njërë zilakut, muna me janë imunionit tjetër e ka pak, me qitë mirë. Me dalë të mirë, për shemëll, kena e a zonës. Jo, që t'kina majtë për në dushë, se s'kina pasë anët po, për jina mundhume t'a po një respekt, se jënë tëtë. Po dhe? Që ashtu mundhume një anë tjerë, po a e kom obligim? Nuk e kom obligim. S'ki obligim. Pak me dosh, unë isha himë, rana isha ushë, unë s'pudumër. Po, s'pudumër, unë s'pom dilës. Jo, po kjo e falenderimi, unë në këtë pjesë e vlerësoj shumë, kur më falenderohet, e menoj shumë këto se për në me një fjale mirë, e bënë më një mirë qatë njerë edhe lenë dërshilë. Lenë dërshilë për ta me për gjithë shka se nukë. Vjallëndërimi lenë veç të shilë dërën. Veç të shilë dërën. Kur gjithë të shko. Edhe do me thonë, kur gjithë si kushtonë, në për vete kush ka bëtë diçka që të edhe për neve, edhe për mu personalisht, edhe për banu dhe se normal, edhe për vete kam bëtë pjesë, po në më ka taku i përshku e kam bëtë fajnë dërët. Zgjatë ja kam bëtë kush këni knu për juve, fajnë dërët, në knashtë ose është. Po dikur shka i natë që është masë, që e ka lidhë i natën, me juve së dëmës. Jo, për e me, pas këtë e pru. Ja, ja, shku vëvëllaj, edhe në bënë, në atë e shakina. Si, në tashtë i dalë që shtu në? A, tashtë me hi edhe në kata? Jo, përse dy bënë hi në kata. Për marë. Jo, ja, se s'pelon, në vëllë. Në se, për bëllë, e komë.